pretty baby with the eyes on. You get my fever like I ever know. You're just a product of loveliness. I like the way that you groove your tuck your dress. I feel the fever from miles around. I pick you up in my car and we paint the town. Just kiss me, baby, and tell me twice. 'Cause you're the one for me, the way you make me feel. You really turn me on. Oh, you knock me up on my feet now, baby. My lonely days to go. Mirë se erdhe në zgjohu. Mirëmëngjes. Alegri me këto ritme të bukura të këngës që tjerë i përzgjedh. Sa herë që ne i kërkojmë balada dhe i bëjmë zgjedhje muzikore, ai zgjedh një gjë tjetër për tjetër. Po çon si ka. Rëndësishme është që zgjidhmi bëhet me energji. Patjetër, kjo është puna ju në fund ditës. Që të bëhet kundërta të asaj që themi ne. Faleminderit. I çova një këngë dje te grupi. E pe, si bodhe sikur se ka parë. Ma kujto mos se mbasa e kam parë. Ku më mënon Ka tani? çuar një këngë të grupit dhe tha S'maj botën mend tjetër çka ta kam- mësoje këtë. Se ka parë fare. Kam këtë përgjigjon. Jo. Atëherë çka? Është strategjik kjo të mos Çfarë kesh përgjigje. kërkon? Gjithsesi. E të më thuash pastaj se kam parë. Po. Se një veshur të dy me të zeza, unë Ato jam po veshur me të vjare. bardha sot. Ato po vija re që Me ne rozë. kemi bërë kështu black mood në një Po, më humor thanë të që- humor. të zi. Vetëm mund duhet sill Gjendje. dritë këtu pse kemi veshur me të zeza. Një ditë bukur para pak javësh, ne jemi veshur gjithë me bardha, të tre domethënë. Po, në Edhe ngjyrë. nuk e kemi thënë. Se kemi thënë? Ja e theti sot. Le gjë ti të shpëtoj. Duhet ta kishim thënë, po megjithatë nuk na Unë lën nuk e di pse ndjeksi. unë ndjeva kështu sot, vishesha me të zeza, sepse sa hap dritare dhe shoh që ishte pak si vranët, shi, thash, që ka ditë shiu, po vesh të gjërat e gjata që kam ende. Janë temperatura të ulta, por nuk është shkoj e keqe sot, se unë Mua sa më kemi duk si meteorologut. shi, më duk si shi. Tani që po konsumoja kafen aty të obori më cënës, po shifja që po dilte dielli, thash mos, nuk më doli prapë para shikimin. Ke nesër ko. Sot E nuk imte është. sot. Por, Ashtu, shëndet. shëndet. Fjale vërtet. Por, Zuri alergjia. por sot është ftohtë krahasim me ditën. Prandaj më zuri alergjia, Është se diell, kanë e dhënë vërtet, temperaturë. por kjo sot mund të jetë dita më e ftohtë këtë muajin e fundit për shembull, po. Po më duke ja i Është shumë. në gradë, nuk 9 gradë tani që flasin dhe maksimumi shkon 17. mbase po të rrim jashtë e ndjem më shumë. Në Unë isha diell ullur edhe jashtë, mbase isha ullur jashtë, nuk kapte dielli aty, po thjesht po shyoja këtë ajrin e freskët mëngjesit. Nuk ka zi më të bukur, aq i pastër, i thellë. po Edhe nuk ishte, nuk më duk aq ftohtë. është temperatura. Unë për shembull dhe unë dola mëngjes pija një kafe duke prit krisën edhe u futa brenda pastaj. Zdurove Po e dot. duroj dot, po. Po. Je bjonti prandaj. Se shkova e mora unë sot do të rinë. A qa fati ka për djalë? Princess treatment. Ashtu. Ke i përgjigje Jo, tjerë? thjesht i them ka punuar për këtë ditë, prandaj. E meriton të shkoj ta marr unë në mëngjes nga puna. Ju jeni 50-50 gjithmonë, se bajit merr ty. Po, unë. Kështu që. Jo, kryesisht tjerë fakt më mirë kur harroj ndonjë çelës ose më humb çelësi i garazh, di që s'di më hap do të derën. Mirë, sa herë që ke nevojë, sa herë Po, që që ka, po. Po unë që se Po. ka marrë kur partnerit tim. Te marr Ose nuk e keni rutinën në njëjtë ju, jo? Të mëngjesit? Ja, rutinën e një nuk e kemi, po edhe kur ka ndonjë hall në kështu thot. Nuk thot për shkakun që hajde merr. Ja, ka shokët të bërë për këtë punë. E dija ishte si jetë, që prandaj. Kurse ky e di që u sportoj. Ka shokët për këtë punë thot. Po për halle kështu, më çoj aty, më çoj këtu, s'dori unë të merrem me punë të burrave. Starion merr me hallet aty dhe. Pse ose Por ai më mjat, fiton po. në një drek mbrapa, unë dhe tjerë e bëjmë këtë për shembull. Kur mbarojmë punën tona them hajde ikëm në një drek tani. Po. Edhe kjo Si vlen. është përblysje për njëri tjetrin, Ja, se u këtu s'më lodhëm. shteshuar mendja mua. Tani e tutje do përgjigjem Mund si po ishte thiri. drek në Durrës. Interesante. S'është ide e keqe. Ashtu. Për zotin të shijon ajo dreka ashtu. E këtë javë kemi merituar ndonjë drek me thënë drejtën. Jo vetëm si çifte, po edhe si të treneve. Ka qenë javë e ngarkuar, nuk e di pse, si është dukur juve. Ky na ka grirë nga legët kjo javë. Mos na pyet. Dere që kemi të trenjësoj. Jemi të tre njësoj dhe Ka prap mundsi. duam dhe drek jashtë. Po. Kupton ti? Fiksje si... Pa ne Ajo tani, bebja. na si ne jemi shqiptarë tash.
Ankohemi, po Kemi do drejt, kupton, ne mund të jemi me 5.000 lekë që ne fundi, pa, ma të drekën dhe da hamne. Ne themi gosh da del me gosh dore. Tjetër. Në çdo rast. Ta që ne dim që do vuajmë mbas të 5.000 lekë. Po. Ta shijojmë atë Ta 5.000 lekë. shijojmë, jam plotësisht dakord. Ku dreka sot? Ku doni jo? Ikim turës. Sot nuk doja themi do të paguan ti, paguan, sot do të zjerim gjithë ato 500 e fund. Po, gjallë që ndarë Po, ka. se jemi... Ne 10.000 lekë që kanë ngjitur banka. Jemi bërë të Për të gjithë për të qarë hallin. Okej, nice. Ka qenë një Nuk besoj se kanë një moderator që i qa më shumë hallin sa ne për lekët. Po e se t'ikim, vajza, kontrollojmë të këto cepat e divaneve se mos ka Kontrolloni xhepat e xhaketave, se del një lek, shumë del mua në herë. Si ka mundësi që të dali pikërisht kur ke lek? Del ai 10.000 lekë, që ke harruar, që thua, e kam pasur këtë? Fare. Se kur fillon të kërkosh, kur ke nevojë nuk del Del më që i s'del ndaj. Hamo, po qeshtit se kam kërkuar në xhaketat, edhe ti e ke bërë. Po pa ne po qesë, se kemi po gjithë. Të gjithë kanë bërë. Okej. E lezetshme dita ka nisur sot. Po edhe me lezetshëm do të nisë edhe me të ftuarit që do kemi. Sigurisht. Sepse kemi shumë personazhe interesantë, si për ditë, po edhe sot kanë veçantitë e veta. Dhe i pari që do të vi. Kështu është ai. Ai është Mario Shitka, komedian. Është shumë interesant, praktikisht se unë Mario në ndjek në rrjetet sociale dhe më qenë shumë mënyra se si ai bën për të qeshur të tjerë, bën stand-up komedi. Stand-up komedi për ata që nuk e dinë është kur një komedian mban një sallë të tërë i vetëm me një mikrofon në dorë, duke i argëtuar ata, duke i bërë të qeshur. Duke treguar, le të themi, gjëra nga rutina, nga dita, Situata që mund t'i kenë ndodhur për disa janë komike dhe që të gjithë, le të themi, mund t'a i gjejnë veten aty. Po Mario është vërtet, nuk e di ç'kan këto korçarët, se Mario Korçarët e Edhe nuk e di, se ne kemi pas edhe Besianin këtu. Po, Mustafa. Edhe Besiani nga Korçat ai. Ç'kan diçka këto korçarët e pyes? Do ta shohim, do ta shohim. Është interesant. Po, do i themi dhe Marius do na bësh një gjë për të qeshur. Kemi për zakoneve. Ta na bëj diçka për të qeshur, Mario. Po. Në mos nuk na bën një gjë për të qeshur live. Kemi video, ta njësoj do qesh. Ne mund t'i themi kështu Marius. Mund na tregon një barsalet nga ato tua. Po. Po, barsalet edhe mund të filloj ai, ti themi Regjis bëni gati pi. Po. Ose i themi ta zëvendësoj fjalën me një pip vetë dhe mos lodhet regjia. Po. Dashtu mund ta bëjmë. Okej, interesante. Megjithatë ti the që ne, po. Çfarë the? Çfarë do thoj? Po thoya që kemi videot virale për të na bërë për qeshur. Jo, po thoya që kemi dhe videot e ti nga stand-upet. Po, e vërtet kemi. Po lagjet gjithmonë. Po pas, do t'jemi në Skype me një super histori, 2 miq edhe një qenush me vete. Po le ta themi 3 miq. Të thënë kështu, në aventurën e tyre të jetës, sepse është bërë fjalë për Valon dhe Shpëtimin, që janë 2 miq nga Kosova, që kanë marrë një aventurë të çmendur për të ecur në këmbë nga Kosova në Suedi, duke kaluar mbi 10 shtete. Ata janë në vetëm 200 kilometrat e parë, mos gaboj, në 12 prill ka nisur aventura e tyre. Dhe nuk e di kur e projektojnë ata që të mbaroj, por është një super sfidë e bukur, me ndalesa rrugës, me njohje të reja, me rreziqet, por edhe me ato mbresat dhe kujtimet që i krijon vetëm në sfida të tilla. Të kanë me vete? Kanë qenushën me vete. Se mund nisesh në këmbë. Njeriu mund bëj shumë gjëra mon. E di. Njeriu është i aftë të bëj shumë gjëra, thjesht duhet. Ne kemi parë me biciklet, me motor, kemi parë shqiptarë që marrin nisma të tilla. Kemi parë shqiptarë që kanë ikur për shembull me pit stope, që kanë dalë në rrugë dhe dikush i ka çuar makinë në destinacione. Po, unë njoh njerëz tillë. Ata kanë zgjedhur në aventurat e Juli bën këto pak a shumë. Shiko, ka qenë për ti që bëj edhe më herët. Pra, unë njoh njerëz që sot janë 40 e pak vjeç, që i kam pas bërë këtë gjëra që kur ishin 20 vjeç, për shembull. Se ne ndonjëherë mendojmë që në Shqipëri para 20 vitesh, çfarë bëj? Bëj. E vërtet është, ka pas gjithmonë njerëz të çmendur. Ka pas vërtet njerëz aventurier. Okej, bisedojmë me ta dhe shohim se në çfarë vendi do t'i kapim në lidhjen Skype. Dhe shpresojmë shumë që t'jenë kushtet të duhura për të funksionuar Skype, sepse nuk i diet kur se çfarë zone janë. Në base në një lokal, në një hotel. Në fund. Dhe në fund do ta mbyllim me një grup muzikor. Në studio do të kemi Exon Jetullahu, Riyad Ramadani dhe Muhamet Ali Bajro, që janë djemt, le të themi, një super grup, Exoni and the Band, kanë nxjerrë këngën e tyre të fundit, Zemrën time,
Teme, më saktë. Ja, zemrën teme. Hajtë, po e themi kështu, si që ka dhe titulli. Vjen nga Kosova, veç se do letemi performojnë live të ne, se sigurisht nuk do t'i lëm, por do flasim pak edhe për t'i njohur më shumë, kush janë këta çuna të rinj, ka ishte talentuar mbi të gjitha, po i shohim se cili nga jemët aty ka nga një instrument muzikor. Po. Janë pak ndryshe nga ato që ne jemi mësuar të shikojmë. Vinë me muzikë të bukur dhe muzikë që, pse jo, e preferon edhe publiku. Me thënë të drejtën, djemë gjithashtu janë dhe pjesë e dasmave, eventeve, kanë performuar edhe në organizime të tilla. Dhe mua më pëlqejnë grupet, përgjithsisht grupet kosovare. Janë çunat janë interesant. Të duken sikur janë tre çuna që luajnë instrument me tele, po jo, shifni ajo që nuk shkon aty për shembull, jo. Ai çuni që ka edhe si mandolinë dorë. Po, mandolina. Ai nuk di të bie. E shoh që nga pozicioni dorë si pa bën kot. Vërtet. Jo, mund të ketë qenë edhe pjesë e ai mund të pianisti i grupit, mund të jetë diçka fani, kupton? Mund të jetë edhe instrumentisti tjetër, mund të jetë nga videot që ata postojnë. Po gjithë një pjesë e madhe për vizualitet në për klipe bëjnë. Ç'keti se do t'i kemi këtu në studio dhe do të dëgjosh nga afër, po që Dina po jo, nuk do jenë të pesë çuna, në fakt se 3 janë të grupit, tjerët janë bashkuar sa për videon, mos gaboj. Pra pikërisht ja ku. Pra. Okej, mirë, dëgjojmë në fund dhe pastaj pas muzikës të ahengut, Buk Maestro. Buk Maestro. Misht pule me zërzavate, po pas ka dhe pak oriz. O, sa mirë. Shishi, me qep, me... Sepse mira e di që pas proteinave duhen edhe karbohidrate, patjetër që do ketë pilaf aty. Djathi nuk mungon kur sipër. Mira duket që ja dhuron djathin. Ka qef shumë, nga sipër. Duket vakt shumë i balancuar. Duket më ke qef ta shohësh më. Realisht ke qef ta shohësh. Ashtë pastër, ashtë bukur, me ngjyra, me shije, mira, o zoti madh, mira, kur do na vish, moj mira. Nuk e di pse kemi këtë fatin e keq që ti kemi larg nga visat tona. Nuk e di, po unë realisht një femër që gatuan kështu, e vlerësoj shumë. Po, e ke ti. Qa kam? E ke vajzën në kraj që gatuan. E kunjën, ishte kunj. Jo, nuk ishte kunj. Ishte kunj. Ishte një mënyrë për të thënë që... Ishte kunj se më pe me bishë të syrit. Ore ti. Ishte një mënyrë për të thënë që unë do të vlerësoj edhe më shumë si kur të Krisa të gatuan dhe më shumë edhe ka i gjbukur. Krisa gatuan dhe qanë, ka qenë Krisa që ka sjellë tiramisu në studio. Krisa ka një, le themi, një lloj mallkimin thonjza që e ndjek, sepse ka maman kush një super të mirë. Edhe ka një lloj sfide që vështirë se mund t'ja kaloj asaj. Ja bëre shefin vjerrës këtu. Po është e vërtet më ajo e din. Jo, më jo, e din shumë mirë, unë të mësoj nga jo jam rregull. E pra, po mëso pra. Po jo, nuk është se Krista nuk di të gatuaj, ore. Është tjetër gjë pastaj kur i ke gati gatuar të më. Di gatuaj më shumë pjata se Krisa. O, tash i na bindi kyne. Dëgjoj, se s'dua më detyron dhe herë të nxjerr ca gjëra që s'duhet i them në ekran. Jepi. Rregulloj atë që duhet rregullosh, pastaj tregoj unë ty a gatuaj apo jo. Se ku të gatuaj unë ty? Ke shtëpia jote. Ai do dhe ti gatuash shtëpi. Ai do nga shtëpia, edhe ta sjell unë. Unë nuk dua më o feminista. Tosni me avokado dhe qajut. Atë qanti, po. Kam vërtetuar që në gjëra të vogla i kam bërë, po i kam bërë sakt. Ta, rove mo. Sa herë kam gatuar unë të... Dhe doja ta merja vjerën në telefon tani ta pyesja se ajo je përgjigjen e mirë. Po mirë, ca gjëra i di unë. E je përgjigjen e sakt. Makarona di të bëj. Po të gjitha di të bëj. Do mësoj të bëjmë dhe në një gjellë, në një gjë më shumë. Nuk ka nej gjë. Motra ime për shumë kur ka shkuar tek partneri vet, nuk ka ditur të gatuaj. Ka qenë pak a shumë si unë. Gjërat vogla, sepse sigurisht jemi rritur me një mami që për fat të mirë, për fatin tonë shumë të mirë, na ka gatuar gjërat mrekullueshme që në fëmijërie deri tani. Dhe kur ajo shkoi tek burri vet, sigurisht që filloi të mësonte me receta që jepte mami, me ndonjë gjë që shkonte nga YouTube-i. Dhe sot është bërë super ambise. Po bën nevoja se jo vetëm që do gatuash për burrin, se kush pyet për këtë. Do gatuash vetë. Dhe unë nuk se jam njëri që përtoj të gatuan, ja son kem gjërat. Po nuk thash gjë, maj. Unë thash një indicje. Thash që unë i vlerësoj shumë gratë e femra që të gatuajnë për burrat të tyre. Qo mirë. Atë që shky. Bravo. Mirë. Mirë, ikim të videot virale, para se të bëjmë viral vetë, se ja kemi marrë dorën.
Zoti mo. Ky qesh me me që zgjedh vetë. Sa bukur, po nemo. Çfarë thanë për këtë? Dhe i cut pe di për para kur je bagi. Hajde, këtej nemo. Po. Çfarë do të thotë? Nemo, më shumë. Ah, Nemo. Ama se diti, këte e përdor të Dhe shpreh më me. shumë. Dhe më shumë këtej, nemo E përdor dhe ti si shprehje. Nemoka. Është çishte kjo. Nemo kënej. Se ka qëtë. Çfarë këto quiz që në mëngjes? Është nga Berati. Kam gjuar as nga Besiana. Nemo. Po, Po këte e ka të shpreh me s'ma, nemo. Jo, së di. Ua, po. po. Që më përqen? Që do më? Unë e di se e kena pas përdor. Jo se... Gjëra janë. Nëse, konkretisht, veriu, ca gjëra ca fjale kam të tekstuara, sigurisht. Po, gjithsesi. Do ikim të horoskopi. Ikim se. se e kemi ashtu. Ne thamë që pa lek jemi, po gjithsesi në një kurajim na duhet. Çaj kurajim grop do na nxjerrë. Okej. Nisi me shenjën e dashit. Konfigurimi i yjeve do të jetë shumë pozitiv për jetën tuaj sentimentale. Do të zgjidhni një nga një problemet dhe do të ndiheni më të qetë. Beqarët nuk duhet të refuzojnë ftesat që do ju bëhen sepse mund të lindë diçka e bukur. Në planin financiar mendohuni mirë para çdo veprimi për të shmangur gabimet. Okej, planin financiar e një lloj këshilla aty, ndërsa beqarët, edhe për beqarët një këshill që nuk duhet të refuzojnë ftesat. Duhet dalin, pa përtesë Ndërsa beqarët. gjëra pozitive për çiftet. Po, do të zgjidhim problemet, kështu që mirë, në balanca. As ande as ti, po anon nga Mirë janë këta, nga se janë mira, periudhën e tyre, kështu që nuk... Akoma janë për jo, ma jo. 22 shi ka Dhe gjëra që dalë. janë që planetët në dash. Sot futemi te binjakët. Sot kemi hyrë jo këtë binjakët e demi. Më falë të demi, po binjakët. Sot kemi hyrë të demat, që që më rregull janë aty aty. Hajde, ecim të demi. Demi, me qenë se hynë në periudhën e vetë. Okej, do ndani çdo mendim me partnerin dhe mes jush nuk do ketë mosmarrveshje. Do t'rregojeni të hapur dhe tolerant. Beqarët do jenë këmbgulës në kërkim të dashurisë. Financa do riorganizohen dhe gjendja do jetë e kënaqshme. Mirë, Okej, me lekët do mirë, ketë se hynë në mosmarrveshje. sezon. shumë mirë. Tolerant. Beqarët do kërkojnë dashurinë me ngul. Ka hyrë që me datë 20 demi. Jo, unë di që është 21, deri 22, atëherë ndryshon. 20 prill, 20 maj. Varet si Kemi ja 2 kanë. artikuj që lëzohet. Nejse. Gjithsesi. Okej. Afër janë. Nuk pas kanë mosmarrveshje, shumë mirë edhe demi si në sezon që është Bravo. si thuhet, i rregulluar. Të muar, po. Ecim i sistemuar, po. Binjakët. Dita e qetë për jetën në çift, do të merreni vesh për gjithçka dhe gjëra do të ecin sipas planeve. Beqarët do të kenë surpriza të këndshme dhe mund të sjellin ndryshime të rëndësishme. Financat janë të qëndrueshme dhe mund të përmirësohen edhe më tej me kujdes. Okej, shumë mirë. Nësa duket pas ka filluar kursimet të binjakët edhe avash avash, financa do shkojnë drejt përmirësimit. Edhe për beqarët surpriza, edhe në çift do të merren vesh se çdo gjë do të eci siç duhet, siç kanë ata dëshirë. Një. Shenja më e mirë. Mu më duket si dashi. Jo. Jo, dashi kishte i çik më kështu. Edhe pak, edhe kështu, asa ndes këtej. Më e mirë më duket. Mos më duket, e me gjata. Mua më duket më e mirë, ke di. Ecim tek... Kisa. Do luaj kalamani, do luaj. Ecim tek gafurja. Gafurja. Ditë harmonike dhe plot emocione për çiftet. Do lini pas problemet e së kaluarës dhe do fokusoheni te e ardhmja. Beqarët do të jenë të shpërqendruar dhe nuk do përfitojnë nga mundësitë. Ndërsa financat mbeten të stabilizuara. Po, me sa bëshon, stabilizuar është shumë. Por, mirë, beqarët, pse beqarët që të përqendruar? Ku e kanë mendje këto gaforret beqare? Nuk se di, te lekët në basë. Dhe se kanë mendje fare. Kanë një mihallet shkretët, nga gabimet që bëjnë vetë edhe pastaj. Se nuk e kanë mendje të mundësit të ideali. Për çiftet është ditë harmonike. Pa probleme, fokus tek e ardhmja shumë mirë. Për financat... Jo, financat e thotë kështu. Financat do mbeten stabilizuar, pra në kuptimin që grop kanë qenë, grop janë. Vazhdojnë, janë stabil. S'kanë që bëjnë. Në atë kuptimin, pra, S'kanë që bëjnë. S'kanë që bëjnë.
Nuk thellohet më shumë gropat pak. Ose si dihet nisë. Ecim, Luana. Okej. Leone. Leone, ditë turbullt në jetën sentimentale për Luanët, nuk do ndjeni rahat me partnerin dhe mund të kërkoni distancë. Që keni do të deklarata mo? Veçarët duhet të shmangin me nxitim, pasi jo gjithçka është ashtu siç duket. Duhet të shmangin nxitimin, pasi jo gjithçka është ashtu siç duket. Në planin financiar tregoni të arsyeshëm për të shmangur problemet. Jo ditë e mirë për Luanin, me thënë drejtën, si në jetën sentimentale, si të beqarët, në të çift njëri nga partnerët po kërkon distancë, ka nevojë për kohë. Beqarët s'duhet të nxitojnë shumë se edhe me dhunë, edhe me financat, lozë. Po pse, ku ka probleme me marrëdhënie? Ja, pra nuk ndjeni rahat me partnerin dhe mund të kërkoni distancë. Qa është kjo, sipas teje? U bën këta. U bën, kërkoni distancë. A rrini mirë aty? Duan distancë. Dhe pas të përfundoni si beqarët që doni me gjetë me vrap. I jepini kush që kërkon distancë, dashur njerëz, jepini distancë të përhershme. Ashtë, forever. Virgot. Ikim dhe Virgot. Virgjëresha, pas një periudhe të ftohtë në çift, sot gjërat do të fillojnë të përmirësohen. Partneri do të përpiqet t'ju surprizojë. Beqarët duhet të shmangin rreziqet e panevojshme. Financat do të jenë delikate. Shpenzoni me kujdes. Jo shumë mirë në çift, por gjërat do të përmirësohen. Paktën ky është lajm i mirë. Partnerët me surpriza, po. Fiks fare. Çfarë rreziqet panevojshme duhet shmangin beqarët Virgo? Çfarë risku mund të dalë beqarëve? Mund të ngadarrohen me njerëz që nuk duan. Basa po. Mund të merre me ata kriminale, kështu gjërash, ë? Mund të merre me njerëz të martuar. Mollën e ndaluar. Po. Molla ndaluar më pëlqeu. Këshillën e morën, kështu që po bët me kokën tuaj, mos na thoni që s'ju tham, kur të merrni pasojat. Ashtu. Dhe me financat keni kujdes më delikate se kaq nuk bëhet, por kemi hyrë në 10 ditën e fundit të muajit, kështu që gjitha shenjat fillojnë edhe paksohen. Okej. Pas Virgos jemi tek Peshorja. Kandari. Do jeni në humor shumë të mirë dhe gati për të marrë vendime të rëndësishme në çift. Beqarët do kalojnë kohë të bukur me miqt dhe nuk do të ndjejnë nevojën për një lidhje. Ndërsa financat kërkon kujdes, shmangni lërat e fatit. Wow. Që ka një qik bizozgjik ta. Një qik. Shmangni lërat e lotë, pra lotë. Po, do kalojnë kohë të bukur beqarët me miqt. Okej. Rinë me miqt edhe nuk e kanë mendje nga lidhje dhe pastaj thonë, ua, po si miku mosha mua kështu. Ndërsa financa thot, po tani qik kështu jam mund thaj, si thaj. Qik lojtar. Qik lojtar, jam thaj, më pëlqen qik lotua. Lotua. Edhe ndonjë. Kalojmë të shenja tjetër. Ecim. Akrepi. Akrepi. Nëse nuk tregojeni fleksibël, tensionet në çift mund të rriten, marrëdhënia do jetë her pas here konfliktuale. Beqarët do kenë një kthes të këndshme gjatë ditës, ndërsa financat do mbeten të qëndrueshme fal menaxhimit të mirë. Bravo, Akrepi. Por kujdes me çiftet sepse mund të ketë tensione. Beqarët me sa duket do të takojnë dikë që mund t'i ndryshojë rutina, mund t'i dhejë dashuri me shikim të parë. Kujdiet, ose mund kalon në një date interesant, gjë që i bën ditën. Po, mund të jetë. Financat mirë pastaj. Po, financat mirë. Ama pse anko është? Fal menaxhimit mirë, më do mbeten qëndrueshme, pra duke qenë se ti e din që s'duhet shpenzosh më, do jesh në rregull. Qa ikën tani, kupton? Nuk do shajmë në çka kanë ikur. Do vëmë mend për të ardhmen. Po va dje ke supermarketi Lagjës, edhe mora kryqë telefon se para pak ditësh kisha marrë një akullore që më pëlqeu dhe shtëpia. Nga ato kështu me kupton. Në vodka. Me tas. Pa e vodka lishe. Po. Edhe tash nuk shti ishta e që more ti, qoj kamerën, tu qoj ka e gjeti, e mora. Kojta arka me motor, 9.000 lek. Ua! 9.000 lek akullore, do që të jam i thoksaj të raf, damlaja. Është 9, është 7. 9 më 7 e cap, me vërtet? Pa. Nuk di ke hiç, ti s'pas ke shije hiç. Sa ka marrë pak më të Dgjoj, madhe. ajo ishte hera parë që e provoj atë akullore, është amerikane, është e mirë. Nuk ka rëndësi, ma nuk ka rëndësi. Po e di që s'ka rëndësi, po e them unë, s'është e shtrejt. Është amerikane, Dgjoj, dhe shumë e vogël nuk është, se atë mund të hash 3 ditë
S'është Ka në kullore tasat që shumë. ndahet në 3 pjesë, po ju Jo, fute, mbaroj. është ideja që han me lugë, s'është nga këto prap, tasat po, shumë prap. shtëpi. Unë e mora se pas finalin e Bigut, duke që s'isha vetëm atë natë me Nionit. Qa të bëj, hajtë morja kullore për aja. E prapë se nga do deri në fund, s'isha shumë. Që nuk është se jemi dhe aq qëndrueshëm. Vërtet është. Se ta, dieta do me regjim. Alerta njëra. Hënën. Ecim. Shigjetari. Shqiptari. Do të nisni projekte të përbashkëta me partnerin dhe kjo do t'ju afroj... shumë mirë. Ditë e mirë për të marrë vendime në jetën sentimentale. Do t'jeni të qartë në mendime, por kujdes të mos bëni zgjedhje të gabuara. Beqarët do të pëlqejnë dikë që mund të mos jetë i lirë. Financat do të kenë disa vështirësi të vogla. Okej, po, fokusi më shumë që nga çanajsmi, ishin beqarët. Do pëlqejnë dikë që është i martuar, i lidhur, që s'është i lirë Nuk e për di ta. pse i ka shkuar gjithë kështu, nëse është destinuar të ndodhi kështu, ç'të ju them unë juve? Se ngelen gjithë beqarët duke u futur në ca situata që s'duhet t'jenë, e kupton? Duke u marrë me njerëz që Nga që s'jam për ta. Nuk di ç'po ndodh. Nga që ka mungesë çunash, edhe çunat tregojnë bë mirës dhe mbajnë 3 goca njëkohësisht, se s'ka për gjitha, nuk ka çuna për secilën gocë. Edhe pastaj i shanë. Ndoshta. Jo, në këtë rast do t'ja dim për Pak të faleminderit. për çiftet e ditë e mirë. Janë të papar. Kemi që t'i bëjnë këtyre. U brangta. Po nese, nuk kanë gjithë çunat e saj, kështu që. Jo, po, thjesht duhet të kenë kujdes me pëlqimet. Frenoni vete në një herë se në një dje si ecin gjërat. Okej, I ndë për t'japi. ecim. I t'japi. Edhe pse ndjenjat tuaja janë të sinqerta, partneri mund të tregojë mos besim. Gjeni mënyrën për ta sqaruar situatën, qove krica. Beqarët do të ndihen mirë me veten dhe nuk do të kërkojnë lidhje, ndërsa financat do të mbeten të qëndrueshme fal ndihmës së familjarëve. I ka vrap borxh. A nuk është kjo ironike që ne të tre, sot që jemi më grop nga gjithë herët tjera, na ka dalë të treve Shumë mirë. mirë, Qëndrueshme. Horoskopi. Sakt, nëse menaxhojmë. Për shumë ndihmës së familjarëve po, kanë të vërtetë se unë ata po mbahen të dy ditë. Unë nuk besoj që horoskopi do jenë, do dali një gjë gjatë rrugës, do jetë një gjë që do thuash, wow, bëra me lek nga hiçi. Ndodh ndonjëherë që sheh veten në pikën kritike, thua, po tani ç'a do bëj? Se çrregullojnë gjërat aty ku diun, opa, bëhesh me një dorë lekësh. Mbase edhe kjo do të... Shiko, mund të ndodhi dhe që ne sot na ndryshon dita, ku dim nga ç'a mund ndodhi. Si të ndryshoj dita? Mund marrim një top me lek. Top me lek, o zot. E rritë fantazin tani, në i 5 Ishe minutë. ko pa gjuar, thu, jo mo. Ishe ko pa gjuar top me lek, jo mo të... Pa. Mirë, Okej, kalojmë te ujori. Le më si frek. Kalojmë te ujori se jemi shumë vonë. Do bashkëpunoni mirë me partnerin dhe marrëdhënia do jetë e ngrohtë. Të shprehni më shumë ndjenjat. Beqarët duhet të shmangin zgjedhjet e gabuara. Prapë dhe ju. Financat do kenë vetëm disa shqetësime të vogla, të cilat do zgjidhen shpejt. Por ju beqarët ku e keni Kanë marrë për hallin? kot këta, nuk e di unë. Beqarët në Qa po gjitha... ndodh? Po thuaj se në gjitha shenjat që janë sot Po, në ato po aksion, por në drejtimin e kundërt. Okej. Duket sikur po... Me partnerin do jenë mirë, financat janë mirë, ju beqarët rritini mendjes. Kaq. Për gjithë beqarit e pas kanë mendjen të të martuarit, nuk e di, a i zili pas kanë sa duan t'i ndajnë, se nuk ka mundësi kjo. Ikim te peshqit. Ecim. Pozicionimi pa favorshëm i Plutonit mund të sjellë tensione në jetën sentimentale. Mund të bëni gabime që do të ndikojnë marrëdhënien. Beqarët do të përjetojnë një ditë plot të emocione. Në planin financiar, zgjidhni problemet pa i shtyrë për më vonë. Kjo këshilla duhet ishte për mua, se unë vetëm i shtyj gjërat në jetë. Po që ka dhe për peshqit, se me sa duket pas kemi pikat për bashkëta. Po mirë. Beqarët peshqit nga shumë mirë të paktën, ditë me emocione dhe më në fund prisim nga peshqit të bëni ndonjë lajthitje. Dhe krepi ishte që do i ndryshonte dita? E se di, po. Po dhe nga peshqit jemi mësuar të gjojmë në një lajthitje në jetën në të shifta apo të beqarët, po që ga... Për një sekund. Si të zhduhet. Se fakti që do përjetojnë një ditë plot emocione, pra beqarët... As do të thotë që nuk janë emocione gabuara. Nuk i dihet kur. Edhe mund edhe... Si shkoj kjo muhabet? Pastaj edhe janë mësuar me kështu që...
Jetojnë me adrenalinë, okej. Qa horoskopi? Horoskopi sot po jep... Jo, më saktë po ju nxjerr zbuluar të gjithëve ju që bëni kështu gabimesh. Ndoshta, mua binjakët më duk shenja më mirë. Binjakët I kishin gjitha në rregull. Binjakët, edhe dashi nuk ishte më mbrapa. Po, më mbrapa binjakëve po. Për mua jo. Për mua po, ikim në reklama dhe vim pas parë. Eci. Okej, erdhëm, më rikthyem. Jemi gati për të parë faktin e ditës tani? Gati. Ike marrë kitaren, po në ngatron rubrikën kështu. Tash unë kitaren e marrë herës, pëlqen ta mbaj. Biles kishte kohë pa e marr. Është nga ato instrumente që I përshtaten formatin. Patjetër, është unë zbytet për kitaren. Ecim, fakti I ditës. Okej, shohim çfarë ka zgjedhur. Hajde. Shumica e konflikteve nuk vijnë nga mungesa e dashurisë, por nga mungesa e komunikimit sinqert. Njerëzit nuk thonë çfarë ndjejnë derisa është vonë. Ti dakord me këtë apo? Komplekse kjo gjë, se unë mendoj për të paktën në çift, se në çift është apo jo? Po. Mendoj që ndonjëherë ne mund të jemi më të sinqertë se ç'duhet. Pra, ne rrallëherë I ndrydhim ndjenjat tona dhe mos I shprehim, se tendenca e parë është që ta plasësh atë gjën që ke. Nuk e di si funksionon mes jush, po. Unë po se thash vdiqja. Jo, Pa ajo është gjë e mirë, ajo është gjë e mirë, pra po për këtë flasim. Po jo të gjithë e kanë. Me thënë drejtën, jo gjithë, jo vetëm që nuk kanë komunikimin sinqert, po nuk kanë as komunikimin. Kupton, si do qoftë ai. Qa bëjnë me njëri tjetrin? Po nuk shprehen, më ka shumë gjëra që janë mbajnë. Po edhe shpërthejnë pastaj, do të thonë mbajnë sa mbajnë. Akumulojnë brenda xhomërzit çdo gjë dhe kur vjen fundi pastaj që nuk mbajnë dot më, shpërthejnë, I ka mbaruar dashuria, nuk kanë më nerva ta durojnë dhe për personin tjetër, për palën tjetër vjen si bomba ajo gjëja, sepse thotë ç'a drejqin, e kupton ti ke pas gjithë këto gjëra dhe s'mi ke thënë. Dhe kur ai të shpreh, ose ajo të shpreh gjitha pa kënaqësitë që kam ruajtur për një kohë të gjatë, I kam mbaruar automatikisht dashuria dhe mendoj që është një ndër shkaktarët kryesor pse njerëzit ndahen kur thonë që nuk e dua më, sepse ka mbajtur akumulim të gjatë, nuk ka shprehur të gjitha ndjesitë që ka pasur apo kënaqësinë ndaj partneres. Dhe kur vjen fundi për partnerin tjetër I bie bombë, sepse ai nuk e mendonte që personi që kishte në krah kishte këto gjëra që kishte. S'më ka ndodhur kur deri tani që të mos them kur një pakënaqësi apo një gjë. Po pra, prandaj marrëdhënia është më gjatë tek ti dhe më e shëndetshme. Prandaj u bëre kaq. Po nuk rrihet, si durojnë kaq që nuk I tregojnë gjërat. Ka, çfarë mendojnë, thonë se mos ndryshon vetë ose mos. Ne pastaj ku t'ja shtojmë në një gjë shtesë tek këto pakënaqësitë ose që jo mos t'ja themi. Pastaj ose mendoj që këta njerëz nëse nuk e thon atë gjën që si pëlqen, atëherë mund të kenë dhe ato vetë, di që kanë dhe vetë një gabim dhe s'duan që I dalin në gabim. Shumica e femrave mendojnë që edhe ca gjëra nuk I thuan partnerit. Për shembull. Po. Deri diku po. Deri diku ndonjë gjë e vogël për mos ta gravuar ndonjë. Jo debat mes jush, po më shumë kur përfshihen njerëz të tjerë se I bie që. Dakord, po kur ka gjëra që janë personale të femrës, mundet sigurisht që nuk është nevojë të thuash gjitha, po kur bëhet fjalë për marrëdhënien e përbashkët, kur bëhet fjalë për ndjesitë që ti ke si femër kundrejt ti, diçka që nuk të pëlqente ai, diçka që nuk të pëlqente marrëdhënia, diçka që një rutinë që po krijohet por që nuk të shijon, duhet folur, duhet thënë sepse ngarkesa bëhet mal. Ka menduar që ndonjëherë është gjë e gabuar që t'ja shprehësh të gjitha kaq hapur. Okej, po. Ti e shtu më bësh të lum. Edhe t'ja thuash të gjitha, të është pëlqen kjo, s'pëlqen ajo, e bër gabim këto e bër. Duket sikur njëri që ankohesh gjatë kohës dhe tjetri ngarkohet në kjo. Thotë, po ti vetëm shan më. E qartë, po edhe kjo është. Unë aty do I them, po unë flas hapur më shpirt. Unë jam njeri që kam komunikimin prioritet. Po, ose në gjesh mënyrën e dur për t'ja thënë që mos të duket as ofenduese, as kritikuese gjatë gjithë kohës, dhe që të bëhet e mërzitshme për ta. Po nëse shpreh pakënaqësi? Tani këtu thotë shumica e konflikteve, ndjes, nuk vijnë nga mungesa e dashurisë. Pra, edhe ata që zihen, nuk është se nuk duhen, thjesht ato debatet janë për shkak të pakënaqësive ose që secili të dalë e vet, ja? Por pastaj mungesa e komunikimit të sinqert, po, ajo është problem.
Po, që të flasësh me partnerin dhe të njohësh për ditëshmërinë e tij, të ndën çfarë që thon ty. Po tani të bëj ti jo vetëm për kundrejt mua atij. s'më pëlqen për shembull, e zëm, jemi jashtë, bën një gjë se s'më pëlqen. Nëse unë nuk jap them moment, se unë kam tek këto, mos e bëj më këtë se s'më pëlqen, e kupton? Më vjen natyrshëm. Nëse unë për shembull e ruaj gjithkohës të sjellje, do të thonë këtë pak kënaqësi që kam ndaj tirit. Të tiri vazhdon dhe ma bën dhe unë mbas një viti kujton dhe shpërthej, kupton? Ose më nxive, se nuk dua, se s'bëra. Normalisht ati vje si bomë, se unë s'kam reaguar në njëherë. E thot, po ti tani u kujtove që kjo gjëja s'pëlqen? Megjithatë, ka shiko ha diskutim, sepse shumë gjëra, unë mendoj që marrëdhënien e suksesshme bën edhe disi përshtatja. Po, që të përshtatesh patjetër. Po, patjetër pra, por në rast se ti, si që Romina, e vend duke çdo gjë që nuk pëlqen kjo, fillon edhe krijon edhe një lloj llastimin. E po ngjyra e shile mua nuk pëlqen, po shkon ndroll. Tani këtu ato janë shumë, unë po them, unë mora rastin më të thjesht, kur ti bën diçka që mua s'pëlqen. Po, ta shi është e gabuar. Po, është totalisht e gabuar, ta thuash kur e mendon sepse nuk të pëlqen ngjyra. Jo sepse... Ti për shembull, kur e sheh që ai është shumë entuziast për një gjë, pa çka se gjë s'pëlqen, e mira është mos t'ia prishësh, e kupton? Se ti e sheh që ai vetë po kënaqet me atë, lëre. Ose thuaj, shiko, në shihet e mia nuk është, por nëse ty të pëlqen. Po. Kaq me petale, me lale lule. I thua, shko vishe me çunat mërvllat, mos hajde me mua i veshur kështu edhe ka. Jo, ka debate të tjerë që vëdhuni bëj me tjerë. Shiko, është me natyra, është me tipa. Varet çfarë ta pranon në partneri, çfarë pranon ti atij, është një përshtatje, kështu që edhe komunikimi në fundit është përshtatje. Okej. E lezetshme. Okej, ecim. Kalim tek scrolling. Titulli parë. Okej. Vajzat e veshura me klasë dhe shumë mirë, ose më saktë në përditshmërinë tonë kanë ndihmuar pastruesit e ishim klerat e rrugës. Po shikojmë vajzat kanë hipur deri sipër makinës dhe i kanë ndihmuar që të... Ku është kjo për këtë video? Kjo ka ndodhur jashtë në Greqi, ku disa vajza të veshura, gati për të shkuar në një fest, janë dalur për të ndihmuar punëtorët e pastrimit në rrugë. Videoja po filmohet. Tani ose kanë bërë për trend TikTok-u, ose kanë qenë aq të dehura, sa kanë dashur të bëjnë aventura, se nuk më duket kështu si një gest human që hajde të ndihmojmë këta punëtorë. Një pjesë e madhe e njerëzve kanë, le të themi, suportuar. Asë të keq nuk ka. Se është gabim, si duku gjë e keq, është shërbuar në një formë respekti. Qartë, po edhe nërës e kam bërë për trend, nuk ka si të keq. Dëgjoj, po i ndihmoj mjaftueshëm. Unë mendova si që në Shqipëri, dhe thashë, është në një univers paralel, se s'ka mundësi. Vajzat shqiptare nuk e bëjnë kurrë. Se po ti shikosh vajzat e kur mbarojnë duart të kasi, pra që me dhe mek, ja dolëm, i ndihmuam. S'ka asgjë të keq për mendimin tim. Okej, normalisht makina, vetë ata nga veshjet e punës detyrojnë që të bëhen pisë, s'kan ç'bëjnë se janë mbeturina në fund ditës dhe mbase s'është higjienike dhe jo çdo kush mund të shkojë aty dhe të kapi, të ndihmojë, të preki makinën. Për çështje higjienike flas gjithmonë. Sa ata janë me mjetet e tyre, kanë doreza, kanë veshjen e posaçme për ato gjëra dhe prandaj nuk parashën njerëz të ndihmojnë. Unë besoj fort që gocat kanë qenë pas klubit, pas në i gota dhe kanë thënë hajde ta kryejmë. Jo, në Greqi janë shumë liberal, të rinjt janë shumë cool, nuk e vrasin mendjen fare, shohin televizion e tyre. Unë po them se këto goca shkuan dhe një ditë po kalojnë ditën me punëtorët të ndihmojnë. Ishte një moment aty bën një video dhe ikën në burse. S'është një gjest human, shkosh të bësh një video. Nuk është një gjest human, po tregon një lloj, domethënë, jo respekti, po një lloj barazie që unë mund ta bëj këtë gjë. Edhe atë punën e rëndom që shumë njerëz nuk zgjedhin ta bëjnë, unë e bëj me këtë tjetër, edhe pse jam veshur kështu, edhe pse jam gocë e re, mund ta bëj. Edhe i thot gjithëve ku dion, vazhdoni ju me portët tuaja. Dyshoj fort për mesazhin që ti the, por gjithsesi vazhdojmë. Ecim. Ikim tek tjetra, u aludua se është rikthyer me Robert Berishën, ka folur së fundmi Nora i strefi në një intervistë së fundmi, duke qenë se dhe Nora u shfaq pas disa kohësh në emisionin e Robertit dhe aty automatikisht nisën dhe aludimet nëse dyshja ishtë qifti, janë rikthyer prapë dhe i kanë dhënë një tjetër shans njëri tjetrit. Në fakt, Nora ka reaguar duke thënë
se beson se çdo njeri e meriton një mundësi të dytë, por jo një shans të tretë. Pra, deri diku duke hedhur poshtë edhe zërat ata mund të jenë ribashkuar, në fakt ajo ka lënë të kuptohet që ajo me Robertin ka një raport të mirë, sigurisht korrekt për shkak të vajzës, ata kanë shkuar kanë bërë dhe pushime bashkë për të qëndruar së bashku me vajzën, por që të ketë diçka më shumë, pra një ribashkim me sa duket nuk ka. Se shta një gjithë e zeqme ajo për rikëthimin. Se nuk jetë një shans të tretë në ora. Pra, e thash më bukur. Shanset të dyta edhe po, tha po te i treti. Nuk. Kështu që ç'ti bëjmë, nuk janë në rikthyer, pa çka se ka qenë një çift shumë i bukur dhe ne përgjithsisht na kanë pëlqyer gjithmonë. Okej, mirë. Shpresojmë të jenë të lumtur të paktën secili me partnerët respektiv. Okej, një studim për ju të ndjeni kështu krenar. 3 nga 4 millennial po zgjedhin të udhëtojnë në vend që të blejnë një shtëpi. Ishte një kohë ku blerja e shtëpisë duke si hapi para caktuar i radhës. Tani është më shumë si një opsion midis shumë të tjerëve. Millennials duket se gjithnjë më shumë se gjenerata Z, por i formosojnë se si duket progresi, ku nëse 3 në 4 po japin përparësi udhëtimit, kjo tregon më pak për tregun e banesave dhe më shumë për ata që njerëzit vlerësojnë në vërtet tani. Pra dhe vetë millennials, duke qenë se janë një brez që janë rritur me idenë e familjes, idenë të krijuarit me një stabilitet, pra të pasur një punë, një shtëpi sa më shpejt, duket se tani i kanë fundi me një atlet dhe thonë, di që keni ju, bëca pushime, unë qof bot në sy, se E shtëpia... di se mendojën këtë si pjesë e këtij brezi, mendoj që ne nuk e shohim fare të mundur blerjen e një shtëpie dhe themi, sa të rim ne të vuajmë, e shohim aq të pamundur se themi këto lekë që kemi, hajde të paktën krijojmë ndonjë aventurë. Po patjetër. Më përpara kishte mundësi ta merr kredin dhe sot e ke larë kredin, po. Dhe ne jemi koshient për këtë pjesë, kështu që themi më mirë shijojmë jetën dhe bëjmë ndonjë aventurë dhe shtojmë eksperiencat e udhëtimeve sa të vuajmë kohë e mos marrim asgjë. Se kaq keq sa është bërë në Shqipëri, shkon blen edhe 2.000 euro metri katror dhe ta merr flaka pastaj edhe s'mban askush përgjegjësi. Kështu që e keni mirë udhëtime po. Hajde. Put ma keq. Eci. Një ligj shumë i rëndësishëm në Britaninë e Madhe që ka ndaluar përdorimin e telefonave në shkolla. Se nuk ka qenë kjo? Tani është detyrim. Shkollat në Angli tani do të jetë detyruara ligjërisht të ndalojnë telefonat celulare gjatë ditës së shkollës. Udhëzimet aktuale tashmë këshillojnë shkollat të kufizojnë telefonat, por drejtorët e shkollave mund të zgjedhin nëse do t'i ndjekin ato. Një ndryshim i ri në projekt ligjin për mirëqenien e fëmijëve dhe shkollat i bën këto rregulla të detyrueshme, duke dhënë shkollave një detyrim të qartë ligjor për të mbajtur telefonat jashtë klasave. Lëvizja u miratua në dhomën e Lordëve me një shumicë, pra për 107 votash me përjashtime të mundshme për nxënësit e klasës së 6, nevojat mjekësore dhe disa shkolla me konvikt. Ministrat thonë se shumica e shkollave tashmë i ndalojnë telefonat, ndërsa mësuesit kanë ngritur vazhdimisht shqetësime në lidhje me shpërqendrimin, ngacmimin dhe ndikimin më të nxënë. Në fakt, kanë të drejtë që telefonat shpërqendrojnë. Lejohej deri më sot në Britani telefonat? Po nuk ka qenë kaq e detyrueshme, pra, sepse ka pasur shqetësime edhe nga mësuesit që telefonat në shkollë po sjellin shpërqendrim të nxënësit. Në klasë njëherë është një ultimatum që jo, nuk duhet përdorur në klasë. Ndoshta kanë vënë në një detyrim gjobash ndonjë që shtesë, sepse... Nuk lejon fare në... Po, pra, po. Në shkolla, le më në klasë. Kërshë dhe shkolla të kufizojnë telefonat. As në Shqipëri, pra. Të paktën deri në Por ka një mundësi zgjedhje deri diku tek drejtuesit e shkollave nëse duan ta zbatojnë këtë projekt ligj apo jo, domethënë deri diku. Me siguri që gjithë do ishim pra. Do çik vështirë me thënë drejtën, po duke marrë parasysh brezin, që normalisht nuk rrin dot pa telefon. Mendoj që është gjëja më e mirë, fokusohen te studimet, se nuk ka çau duhet telefoni në ambientet e shkollës, nëse prindi ka diçka do shkojë ti marri. Brezi shpëritet tani, prindi i çon dhe i merr, mos është vetë prezent, është furgoni i shkollës, nuk ka asnjë lloj nevojë imediate. Ta keni parasysh klasa 6. Po. Që nuk ka asnjë nevojë imediate për të pasur telefon me vete. Kam pse? Çfarë gjetin e që u rritëm? Më të lumtur kemi qenë, vërtet është. Okej, ecim. Anne Hathaway
thot inshallah gjatë intervistës. Aktoria e njohur gjatë një interviste, teksa po shprehej se dëshironte një jetë të shëndetshme, ta shijoj jetën, ta jetoj, të jetë e lumtur, aty, siç e themi të gjithë, që inshallah do Zoti, ndodhin këto gjëra që unë sapo thash, edhe ajo atë thot, dhe automatikisht ka marrë një reagim të gjatë në rrjet, sigurisht është bërë viral për, vetëm më thonë një detaj kaq i shkurtër, ka bërë namin në rrjet. Se s'para dëgjon aktorët të thonë inshallah në intervistat e tyre, pra të shprehin hapur besimin që mund të kenë. Kështu që me sa duket, beson fen muslimane. Është një muslimane. Interesante, se është shprehje që përdoret shumë shpesh gjatë retorikave, po ndoshta se kanë... Jo, Nuk e kanë. Inshallah. Jo. Prandaj them se në Amerikë inshallah nuk e kanë. Po mund të jetë çështje e besimit, pra se besimi është kudo ku ka nuk e shprehin Herë parë që e gjëm fakt. Ta thot diçka të tillë, po edhe ajo e thot, më thon si diçka krejt normale, krejt natyrshëm. Është siç e themi ne që inshallah do Zoti. Po, ne kemi inshallah, duket sigur e kemi në shqip faktikisht. Fakt është nga turqishte. Turqishte e oazuar, por që interesante shumë, interesante. Po, okej, ecim. Shojmë tjetrin, po. Tek Thread Wife, që po bëhet një trend i fundit, konkretisht tek vajzat e Gen Z, që me sa duket duan që të jenë shtëpiake. Gratë e Gen Z po përqafojnë gjithnjë e më shumë rolet tradicionale të jetesës, me trendet në rrjetet sociale si përmbajtja e Thread Wife, që po marri miliona shikime në platforma të ndryshme. Ky fenomen nxjerr në pah një ndryshim, ku disa vajza të reja po i japin përparësi kujdesit për shtëpinë, jetës familjare dhe marrëdhënieve tradicionale në vend të karrierës dhe rrugëve profesionale të tjera. Pra po zgjedhin familjen, kujdesin për partnerin, për fëmijët, për shtëpinë, se sa punën apo karrierën. Pra, siç ka qenë më parë, burri punonte, ndërsa gruaja ishte zonja e shtëpisë. Jo, më të fortë. Duan të rinë në shtëpi, po duan që ta kenë telefonin aty gjithkohë, bëjnë video, t'i postojnë. Pra, ka një jetë aktive sociale, po online. Jetë aktive sociale është. Ekspertët sugjerojnë se ky trend ndikohet nga kultura e lodhjes, rritja e kostës së jetesës dhe pakënaqësia me pritshmëritë moderne në lidhje dhe punë. Platformat e TikTokut kanë përforcuar estetikën e një jete të qetë, feminitet dhe roleve shtëpiake, duke i paraqitur ato si zgjedhje fuqizuese dhe jo si norma të vjetëruara. Tani, kritikët thonë se romantizon shumë rolet e vjetra gjinore, ndërsa mbështetësit argumentojnë se pasqyron lirinë personale dhe refuzimin e presioneve moderne, pra secili ka të drejtën të zgjedhë çfarë të dojë. Po. Kjo është gjëja më e mirë, secili zgjedh atë që mendon më të arsyeshme për jetën e vet. Kështu që kushdo nuk e shoh fare as si gjë të vjetër as si gjë të re. Kushdo le ta jetojë jetën në të tillë forme. Mjafton që të jenë të lumtur. Dgjoj, nuk u duket gjë e keqe, sepse tani e lidhim pak me nëse lidhim me perëndimin, rrjetet sociale jashtë të paguajnë. Domethënë, edhe për ato që lloj pune. Nuk ka asgjë të keqe, unë i kam shumë qef videot ku ka goca të reja, pra vajza të reja, apo dhe zonja, që ndajnë detaje nga stili i jetesës, pra një punë shtëpie që bën, një organizim i dollapit. Është një lloj marrin lek nga ato sepse kanë miliona klikime ato video. Është një lloj kthimi pas në tradit, por pak e modernizuar, po, fiks. Është vërtet. Te marrë shtëpi po fiton dhe lek. Teknologjia është pjesë e pandalshme e ndashme. Dhe burri vjen në shtëpi i lumtur. Dreka gati, shtëpia e pastër, fëmia në rregull. Le të themi, okay. Tani se edhe vetë çunat po kërkojnë një partnere që ti ndihmoj, ti bëj punën e shtëpisë, të kujdeset për shtëpinë. Unë besoj që meshkujt e kanë shumë qef kur partnerja është zonjë shtëpie. Merret me. I pëlqen. Kujdesi, i pëlqen. Nga ana tjetër duan dhe një partnere që të sjellë ca të ardhura në shtëpi. Jo, më janë, nuk dëgjoj. Ja, pjesa më madhe meshkujve jo. Nëse ajo arrin, nëse ajo kryen këto detyra, unë mendoj që meshkujt nuk e shikojnë fare. Domethënë në rast se femra arrin kujdes për veten e vet. Po. Me për mashkullin sigurisht që është
E vlerëson akoma dhe më shumë, çka për të mos vlerësuar, po. Patjetër që duhet punojnë të dy ore. Po jo se madhe shkolli pret që femra, tash nuk e di, varet Dhe edhe nga presin rasti. se kur fillojnë pastaj faturat në fund muajit dhe ai si përballon dot, patjetër që pret nga të Kur nuk dy. i përballon dot, po. Po pra. Po. Kur si përballon dot patjetër. Okej. E mbyllim me këtë? Po. Amike, E mbyllim me se kemi scrolling. dhe Yes, okay. Gjej këngën. Bani mend që kishim herën e kaluar. Dje? Albert, ai. E që përgjithshim. Armen. Armen. O dudje, o dudje, mos ma bë me hire, dudje, o dudje, o dudje, mos ma bë me hire, o dudje. Bravo. Nice, dhe e këshin gjetur pa tjetër. Okej, para për sot. Sot kemi, po, e nisim me këngë. Gjithë e njohim, po problemi është sa e dim tekstin dhe sa e dim titullin e këngës. Okej. Po. Si janë ato këngët që ngatrohet titulli thua ti. Ajta shumë. Se të kisa e shë, po të mëjë. Si fshet telefonin, s'të Po nuk fal e shoh. gramin. Do e një vetëm melodi? Trimbi trima e Gjergj Kastrioti. Po. Gjergj Kastrioti dhe tjetë titulli këngës. Trimbi trima. Okej, Trimbi trima. Ka disa variante, njëra është Trimbi trima. Po ti na ke thënë 1000 herë. E ju male. Ka disa emra. Po Trimbi trima e shuar. Kush e ka shkruar? Ashtë se dim, na e ke thënë, po nuk e mbaj mend. Gjergj Kastrioti. Është një kompozitor më të mëdhenj në historinë e muzikës shqiptare. Ka ndruar jetë para disa viteve, në base para 20 viteve. Është kompozitori më i, domethënë më i madhi që ka pas në Shqipëria. Ish pedagog universitar të... Zadeja, po? Po, Zadeja. Qes Zadeja. Okej. Qes Zadeja. Po mos ta kështë gjedhë, do thëtë. Ikin nga kjo emision, nuk mere më. Vashti, tani nuk kemi shumë brenda muzikës. Qesk. Po nuk kemi shumë mere muzikës, po Qes Zaden do të Po, njohë. ja e gjetëm, Më emër ha. të tillë. Qesk Zadeja. Po, nga Shkodra. Trimbi trima Gjergjo Kastrioti, fuqit madhe që mi dhan ka soti, se djek flaka e se djek baroti, shpata ti than. Pas një dësh. Gjergjo Kastrioti. Qa bën shpata ti? Pret. Okej, le themi pret, nuk e pret, po themi pret. Po qatë pret kë? Imagjino, është e hiperbolizuar, edhe atë e pret, e qanë dysh. Trupi, njeriu, robin. Hiperbolizuar pra, Malet. malin. Po, malet. Edhe malet i pret. Shpata ti than malin dyshe qanë, me një tra, me një ushtri për lanë, me një tra, me një ushtri për lanë. Bravo. Shumë bukur. E dyta. Kënga dytë. U te shumë, unë veti. Si e nisi. Na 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 na. Shqip. Na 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 na. Po kemi bashkë në të dy? Na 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 Guaj. na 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 na. Na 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 na. Na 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 Nuk po vjen. Është kam shumë më vjen. Shkodra ka plot dashuri, dje me vajza në saksi, por unë të kam dash ty,
them kujto, vjen ajo që shko, kush të deshti prap të do, afër meje, në Shkodër të vish, e ja shpirti. Rovena Dillon në Shkodër të Rovena Dillon, fakt është një këngë nga Azerbajxhani, e ka vjedhur Rovena, po s'ka një që se ndodhi këto në Shqipëri. Po ndoshta e ka blerë. Fakt Rovena nuk ka shkruar, e ka shkruar Edison Miso këtë këngën, është një muzikant, po e ka vjedhur ai tani. Çfarë gjëra do t'i themi? Po mirë, Së mund të bëjmë sikur është e këtij, ndërkohë që është e huazuar. Na falni, po live jemi? Live jemi. Okej. E jepi kënga e tretë e publikut. Po, qysha. E arrove, Ne, arroj. Mendova për një moment se mbaruam, po s'me sa mendova duket. se Po më bëjnë syt. kur të pash pa pritur atë ditë. Një, dy, tre. Go! Na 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 Nice, shumë e bukur. Okej, sigur që do ta gjejnë më një herë, si çdo këngë tjetër. Ndonjëherë ka një shkallë të vogël vështirësie, po kjo nuk hyn fare te këngët e vështira. Okej, mirë. Ikim reklama dhe rikthehemi pas pak me një djalë që do të na bëj për të qeshur.